Urdhri i fundit, vetëm kryeministri do të udhëtojë me makinë, ministrat me autobus. Sado interesante dhe e pabesueshme të duket, Suedia nuk ofron luks apo privilegje politikanëve të saj, pasi ata jetojnë si qytetarët e tjerë të zakonshëm të vendit. Ministrat suedezë dhe deputetët nuk kanë makina zyrtare ose shofer privat. Ata udhëtojnë duke shfrytëzuar mjetet e transportit publik si gjithë të tjerët, pra autobus ose trena. Po ashtu ministrat suedezë nuk kanë imunitet dhe gjykohen nga drejtësia si kushdo tjetër nëse është i dyshuar. Një tjetër gjë interesante për politikanët suedezë është se ata nuk kanë sekretar apo sekretare të tyren dhe zyrat e tyre raportohen se janë shumë të vogla. Unë jam ai që i paguaj politikanët dhe nuk shoh asnjë arsye pse t'u jap atyre një jetë luksoze, tha Joakim Holm, një qytetar suedez. Politikanët që shpenzojnë para në taksi në vend që të përdorin transportin publik, përfundojnë në titujt e lajmeve, pasi edhe kryetari i parlamentit ka një abonim për transportin publik. Vetëm kryeministri, megjithatë, ka luksin të përdorë një makinë. Politikanët suedez nuk fitojnë shumë pasi pagat e tyre janë pothuajse dyherë më shumë se ajo e një mësuesi të shkollës fillore. Madje për zyrtarë të nivelit komunal, si asamblist, të cilët i njohim ne, nuk ka as pagë dhe as zyrë, dhe ata duhet të punojnë nga shtëpia.